Presidenca e Kosovës ka reaguar ashpër pasi një fotografi e manipuluar e krijuar përmes mjeteve të inteligjencës artificiale ka nisur të qarkullojë në rrjetet sociale, duke paraqititur në mënyrë të rreme presidenten Vjosa Osmani dhe kryeparlamentaren serbe Ana Brnabić. Në reagimin zyrtar thuhet se imazhi është plotësisht i rrem, një montazh me qëllim të qartë për të dëmtuar figurën e presidentes dhe për të ushqyer narrativat e fabrikuara që i shërbejnë agjendave të huaja. Pamja është fake, një montazh i krijuar për të shkaktuar konfuzion dhe për ta goditur presidenten Osmani, e cila çdo ditë, me seriozitet dhe integritet institucional, mbron interesat e Kosovës dhe përfaqëson shtetin dhe dinjitetin në mënyrë ndërkombëtare, thuhet në reagim. Presidenca e cilëson këtë veprim si të ulët, të rrezikshëm dhe pjesë të një fushate të organizuar dezinformuese që synon të dëmtojë udhëheqjen e vendit dhe të minojë stabilitetin institucional. Presidentja Osmani ka qenë dhe mbetet një zë i fuqishëm i shtetësisë dhe dinjitetit të Kosovës. Asnjë foto rreme nuk mund të zbehë këtë, theksohet më tej. Presidenca u bën thirrje policisë dhe Kosovës dhe institucioneve kompetente që të ndërmarrin masa ndaj përhapjes së kësaj dezinformate, duke paralajmëruar se veprime të tilla cënojnë sigurinë publike dhe përbën rrezik të drejtë për drejtë për institucionet e vendit.